duke jetuar jetën e të tjerëve, e ka mbushur shpirtin me boshllëk, habitje, dilema e çoroditje imituese. Se dikush I quan talent, derisa të patalentuarit, ata performosit, jetojnë shumë më mirë. Thuaja se çdo ditë kishte aksione që paralajmëronin luftën frontale. Unë po përgatitja shfaqjen deri në fund në bodrum teatrin ku po bënim jetën kulturore në okupim. Një ditë, sa po përvoja një skenë nga idioti Dostojevskit, u dëgjuan raprimat e zinxhirëve të tankëve të ushtrisë sarde. Kalin e shpëtova. Tani jam në tavanin e shtëpisë. As në tokë, as në qiell. Përjetime të shumta, realitete, sfida, mesazhe e porosi ngërthen në vetëm monodrama Artisti në tavan. Masit, ti nuk ke pse fshihesh. Ata nuk kanë punë me ty. Unë nuk të ngas. E miush, me thuaj, a do t'i duhet këtë ditar dikuj përveç dëmve tu që ta grimcosh si ushqim. E cila është konceptuar si dram për fatin e një njeriu I cili ka luajtur shumë role në skenë dhe tash duket se luan rolin e vet. Është fjala për kryeaktorin e shfaqjes 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 𝐫𝐿. Madhështia të mërshme. Ti vdes, dërsa përmes lotëve shpërthejnë duar trokitjet. Si po mundësh Allah ine? Ej, nuk të njofta. Sa aktori mirë. Me tekst e regjit Agron Gërgurit interpretuar nga aktori 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 𝐫𝐿, monodrama Artisti në tavan. Ka realitet për brenda. Aty janë 77 ditë të aktorit llapjan jetuar në tavan, derisa poshtë është agresori. Por jo vetëm kaq. Aktori mundohet të organizojë jetën, krijojë miqësi me miun. Në vetmi të plot flet me veten, dialogon me miun, hënën e biçikletën, duke shqyrtuar vetveten si njeri dhe si aktor. Marrëdhënien me gruan, vajzën, familjarët, miqët e personazhet e jetës së tij, të cilat nxjerrin kuptimin e të qenit aktor dhe hap kutinë e zezë të shpirtit për të deponuar aty mesazhet e tij. Përmes gruas, atë pse ata e mbajnë në shënjestër të dyshimit. Ky është njëkohësisht edhe mallkim, po është edhe përparësi, sepse njeriu megjithatë nëpërmes personazheve, aktori që nuk dihet a është profesion apo është mision, gjen kuptimet e jetës, të cilat I bardh tek spektatori dhe ky impakt që krijohet me spektatorin besoj është e mira e kësaj shfaqjes. Se dikush I quan talent, derisa të patalentuarit, ata performosit, jetojnë shumë më mirë. Një ndjenjë aq aktive për një orë e gjys një njeri vetëm. Sado që I ka thash disa ndihmesa, mirë po është mrekulli, 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 është aktori mrekullueshëm dhe unë e kam pas më lehtë, ndoshta në fazën e krijimit të tekstit kam pas vështirësi kuptimin e përjetimit që kam pas unë.
duke i trajtuar këto probleme, dashurinë, mungesën e dashurisë, fjalamaninë e tepërt, kur fjala e trajton mendimin, kur artisti ka disa senzor që shet gjëra ndryshe nga që i jepen, kur lexohet fjala në mendim, kur shumë gjëra të cilat do të kisha pas dëshirë që s'pari të ishe komuniteti, ata cilive u kushtohet, sepse pavarësisht atyre që ndoshta nuk janë apo janë të shpifur që i themi, por gjithsesi të gjithë që merren me këtë do duhej, mendoj unë, që ta shohin shfaqjen edhe që ta kemi nesër pas nesër një komunikim ndoshta ndryshe që ta kalojmë edhe pjesën tjetër që na shiko, ta edukojmë me ato se çfarë duam ne, cili është shpirti, cila është ajo kutia e zezë, se ne hapëm kutinë pas kataklizmes, dhe kur ndodh kataklizma, tek atëherë fillon me jetu bin shumë artisti. Sepse atëherë mu nuk është konkurrenti kërkujt, vetëm e kalon trashëgimin. Pastaj rani qetësi e frikshme natë. U ndola nga koteci. 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 𝐑𝐓𝐊, protagonist kryesor i monodramës, që sipas regjisorit njëherë është dhe autorit të tekstit, është një dramë autobiografike. Shprehet i realizuar në skenë dhe i emocionuar, nostalgjik, me sallën e teatrit të Dona. Trimërisht e friksuar. E tash ti të ndërtosh një dramë të cilin ti e ke shkel dikur dhe i kthehesh për së dyti dhe rishikon edhe një herë. Çka po ndodh? Është një diçka që vërtet kërkon një energji të madhe, intelektuale, shpirtënore, fizike, mendore. Kështu që ne u përcaktuam me dashuri shumë të madhe, me vullnet shumë të madhe. Më duhet ta përmend kur tham me vullnet, baba im ndjes pas, rahmet shpirti i pas. E di cilat ishin fjalët e tij. Biro, diçka duhet la amanet. Mas prito dhe mos kryse asgjë investon në vullnet. Nëse ke vullnetin dhe ke hyrë në përcaktimin e duhur në vijnë e misionit cilën ty ta ka dhënë Zoti, ti do të realizohesh mrena pasurive tuaja, gjë që është kënaqësi, që ne shpeshherë largohemi prej këtyhit me keqardhje, thëmë, për pa e shijuar personalitetin, bukurinë, natyrshmërinë që Zoti na ka dhënë. Zoti na ka përkrye brenda vetvetes. Dhe çfarë të them, unë sante këtu, kjo është repriza e tretë. Premiera ka qenë e Podujevë, ka qenë një lindje që unë e quaj lindje, e shëndosh, e shfaqës, cilën ne kemi punuar, me një ekip shumë të gjerë. Ka lind një shfaqje të cilën ne kemi fillua me dashtë, por nuk e dim se kur do të filloj kjo me ecë. Tash për tash jemi duke e ecatur ne, po kur do t'ja nis kjo me ecë ne nuk e dim, po shpresojmë që do t'jemi edhe ne krah saj. Sante pata një përjetim të veçantë për arsye se unë jam rrit në këtë skenë. Më duk se e ndjeva erën e karrikave të sapo vendosura dhe ngjyrën të cilin e mori Dodona në ato vitet e 90-ta. Prandaj kisha një emocion të veçantë të rikthyer në një diçka, në një kohë kur ka qenë vërtet kohë shumë e përshpirtshme. Prandaj unë ndjeva shumë mirë. Një publik i cili mbas të ndjesisë sime, si aktor, ishte të në kohën me mua. Ishte me të gjitha germat e mia, të cilat formonin tinguj, cilat Zoti më ka kriju mundësin të jap ashtu qysh i keni marrë ju këtu në këtë sallë të vogël dhe simpatike që të doja ta kam këtë sallë në shtëpinë time. Të vërtetën e shpirtit, dashurinë. E për shfaqjen Artisti në tavan, dramaturgu Besim Rexhaj thot se është një monodram e cila paraqet dramën e artistit. O Zotë lutem, u jap fuqi, të dalë për e këtu. Është fjala për një monodram e cila paraqet dramën e artistit dhe në kontekst artikulimit të dramës së artistit është artikuluar edhe drama e një familjeje,
në njërën anë. Po në anën tjetër, po ashtu është artikulohet edhe drama e kolektivitetit e popullit tonë, e vendit tonë, në një situatë të skajshme, në një situatë eksistencialisht të skajshme, si që është situatë e luftës, dhe natyrisht identifikimi i njeriut, i reagimeve të tij emocionali, i përjetimeve të tij të rënda, i dilemave, po flasë për pjesën njerëzore të personazhit, në një situatë të skajshme, vetvetiv është tragjik. Në anën tjetër, po ashtu kemi artikulimin e njeriut si aktor, është fjala për dramën të një aktori i cili ndodhet në një situatë të vetmisë eksistenciale, të vetmisë cilën e shkakton lufta, të një vetmie cila është në kuptimin dramaturgjik e përligjur, e arsyetueshme dhe cila aktorit, po edhe njeriut, i jep rastin e mirë që të artikulohet dhe i arsyeton të gjitha artikulimet duke kthyer komunikimin e tij me ne si publik, herë si me aktorin e herëve të tjera si me njeriun. E vërteta është se artikulohet drama e artistit dhe drama e njeriut për brenda një monodrame e cila kohësisht është diku rreth 1 orë 30 minuta. Tirja nuk është larg, është brenda nesh. Shfaqja Artisti në tavan është mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ndihmuar nga Teatri 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 𝐷𝐓𝐿 dhe shoqata për kultivimin e artit teatral dhe filmit Besiana. Përderisa rrugtojmë, shpresojmë. Kështu shprehet artistja 𝐫𝐵𝐿, e cila erdhi para artashësve me ekspozitën personale të titulluar Shtegtime, veprat e së cilës vijnë me një metaforë të shpresës në një udhtim i cili nuk përfundon kurrë. Një përzgjedhje e veprave të Zherkës nga periudha të ndryshme, duke përfshirë shpresa e cila përbëhet nga qëndresa dhe kulla të qëndresës, pastaj ato dhe rrugtimi vijnë të kuruara me shumë kujdes nga Vesa Sahaqiu. Ka qenë një proces pak më i gjatë se zakonisht. Unë zakonisht punoj me marrë shumë, me i marrë krejt, e masani ka dalë edhe në raport me hapësinën i selektoj. I poenta e krejt këtu në veprave ka qenë që këto me pas një farë dialogu mes vete, edhe me pas një farë flow, një farë lëvizje gati e natyrshme në për hapësinë. Prioritare, si që e kom cek edhe në tekstin kuratorial, ka qenë seria Rrugtim, që janë këto tapiseri, shumica prej tëne, me qenë se është, si më thonë, pjesa ma e gjone opusit të Zherkës, po ashtu po mendoj që fletet dhe për, si më thonë, trasimin edhe rrugtimin e saj, të opusit të saj edhe punës e saj kreative. Po ashtu, tema është e lidhur me egzodin tonë, me migrimin tonë dhe me çështjet që janë shumë afër çështjeve tona shoqërore edhe sociale. Ekspozita Shtegtime është një eksplorim i zhvillimit stilistik ndër vite, duke u fokusuar posaçërisht në punën e saj si një proces, një praktik që në shumë mënyra përcakton veprën e saj si pikturë, ashtu edhe tapiceri, dhe e bën këtë vepër meditative dhe rituale. Veprat e 𝐫𝐵𝐿 përshkruhen si një zhvillim artistik i dyfisht, në njërën anë tematike e në anën tjetër formale dhe stilistike. Uroj punën e Vesës, Sahaqiut kuratorës që na ka zbulu tash një copë të, po mendoj se po më duket kjo hapësina shumë e vogël me prezentu një lloj ekspozite retrospektive të 𝐫𝐵𝐿-s. Edhe ndoshta ka merituar edhe të jetë ekspozitë pak më e madhe, po shumë i befasuar edhe me pikturat, edhe me këto tapiserinë. Domethënë ka qenë ndoshta koha me rehabilitu këto gratë artiste që
prej kohësh, domethënë kjo është njëra prej artisteve të gjeneratave të parë që eduku në Kosovë, po nuk kam pas prezencën sa duhet. Kohëve të fundit kjo zbrastir po plotësohet, them ashtu, jo vetëm me 𝐫𝐿 po edhe me këtë Violeta Gjaferin, tash edhe Valbona Zherka, dhe besoj se kjo historia po mendoj kjo ana tjetër e artit të grave të plotësohet, sidomos kjo të kohës modernizmit. Aq më tepër që edhe pse i takojnë periudhave të hershme, këto i kanë qëndruar kohës, i kanë mbijetuar veprat e tilla. Po janë konkurrente, janë shumë të mira, sidomos këto pikturat, se unë s'kam pas rastin me pa, rall ka ekspozu, a tapiserit janë first class. Rrugtimi artistik i Valbona Zherkës nuk ka qenë i lehtë, ani pse puna e saj u ekspozua në vitit 1970 dhe 1980 në Sarajevo, Maribor, Beograd, Zagreb, Prishtinë dhe në ekspozitën Gratë krijuese të Jugosllavisë, ku ishte vetmja pjesëmarrëse nga Kosova. Ajo ishte shpesh e marginalizuar dhe puna e saj u hoq nga kanoni i artit. Kur në fillim të viteve 1990, ajo aplikoi për një punë si profesoresh në Akademinë e Arteve të Bukura, portfolio e saj bashkë me një numër të veprave të saj humbën përgjatë procesit. Është me rëndësi që Valbona po ekspozon, edhe është shumë me rëndësi që veprat janë kuq me një koncept që natyrisht kuratoria e ka përzgjedhur. Valbona Zherkën e një po thoj se pe që pahi unë në akademi shumë ka herë sepse ka studiu me vëllaun time dhe në atë kohë unë shumë i përcjellsha artistat e ri të Kosovës. Muj me thonë që ka dhënë një arte shumë atraktive dhe jo të zakonshëm, një medium si që është arti aplikative në tapiseri e cila jo çdo kush e marr me to se nuk është lehtë, sepse njerëz përpara kanë bërë piktura, kanë shit, kanë këshyrë dhe komerciale, mirë po Valbona e ka zgjedhur këtë medium, natyrisht pa e lënë asnjë medium tjetër si që piktura, vizatimi, grafika e tjera, ndoshta kanë e heshtur në kronologji të kohës edhe në dekada, mirë po Valbona nuk ka pushuar, do herë ka punuar më shumë, do herë ka punuar më pak, por arti gjithmonë ngjallet, ringjallet edhe bëhet shumë më i mirë, sidomos kur puçen motivet e fillimit me ata që jo së mbarim, po të kësaj punit që ka punuesit. Dy veprat, qëndresa dhe kullat e qëndresës, të autorës Valbona Zherka, të punuara me teknikën thurje klasike e leshit, ishin në gjendje jo të mirë dhe mjaft të dëmtuara si rezultati vjetërsisë së tyre. Në kuadër të autostrada bienale, me vetë iniciativë të autorës, e cila ka marrë përsipër të kryer procesin e restaurimit të dy veprave të saj dhe më pas i ka kthyer për t'i vënë në ekspozim, ato tashmë janë pjesë e koleksionit të përhershëm të muzeut. Këto vepra kanë qenë të ekspozuara në sektorin e Galerisë së Arteve që nga viti 1978 me rastin e shënimit të 100-vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ju në fakt keni pas bashkëpunim edhe në vitin 1982 së bashku. Si kujton atë kohë? Sparit Valbona kam kolege prej studimeve. I takojmë gjeneratës e parë të Akademisë së Arteve. Kjo ishte në degën e pikturës, në degën e grafikës. Po me kujtuat ekspozitin e vitit 1982, atër kur me Valbonën, Musa Kaleveshin, pat me ekspozitën e foajeun e Teatrit Popullor ish Krajnar, sot Teatri Republikan, dhe krimtarin e Valbonës ka disa vite që e përcjellë dhe e njoh, edhe atëherë e kishte startin edhe me piktur, por u dalluar shumë me tapiseri. Me thënë të drejtën, sot gati gjitha ekspozitat janë me piktura, po kjo është një freski për neve, sepse po sjellin, autoria ka sjellë edhe diçka të re, pra me këto tapiseri, që për mua janë vepra me vlera të veçanta, dhe me thonë
të artit aplikativ, por edhe pikturat për atyne që i ka me miniatural dhe të këto që i ka me dimensione më të mëdha. Përdorimi i tapicerive si mjet për krijimin e veprave artistike unike, si vepra ekspozitash dhe jo artizanale dhe në përputhje me kanunet e artit bashkohor, përbënte njërisi në periudha më të hershme, përderisa sot shpërfaqet si rikthimi një forme tradicionale të shprehurit. Unë punën e saj posaçërisht tapicerinë e shoh si shumë bashkohore, shoh si të kohës, edhe kom tentu që ato me qitën pak. Mënyra që shpunon Valbona është për mu super, si me thonë, karakteristike punës së saj, edhe flet nëse interpretohet për një perspektive bashkohore, flet me kohën tonë po ashtu. Për shembull, tapicerit, kjo i trajton gati si piktura. Do të thotë nuk ka një skicë preliminare, po është vetë procesi që është i rëndësishëm, një farë si lloj procesi meditativ dhe një farë gjetje arkeologjike gati. Dhe kjo është ai aspekti i cili unë kalon përshtypje shumë. Dhe si që shojmë nga gjitha këto vepra, nuk e lënë edhe shumë ndoshta ardashsin të reflektojnë mbi to, sepse ajo vetë shpirtin e saj e ka dhënë mbi këto vepra. Absolutisht, dhe mendoj që gjeneratat e reja kanë me u kënaq me këtë ekspozitë, sepse ka vepra të cilat për herë të fundit janë ekspozuar në vitin 1980 ose 78 dhe nuk janë ekspozuar më fare, dhe ky është ai aspekt i rëndësishëm i punës së saj, që i takon një periudhë e cila mendoj që për shkak të distancës kohore mundet me u rishiqu dhe me u rikontekstualizu. Valbona Zherka ka studiuar në Universitetin e Prishtinës, ku edhe diplomoi në vitin 1977 për të vazhduar më tej me studimet pasuniversitare në Beograd, që e përfundoi në vitin 1980. Dhe ishte pikrisht shkollimi akademik ai që përcaktoi gjuhën e saj artistike dhe zgjedhjen e tapicerisë si medium artistik, edhe pse ajo kurrë nuk e praktisi pikturën. Tekstilet që po shohim këtu e që kanë funksione të shumëllojshme janë pika kryesore e ekspozitës Narrativat globale në tekstil. Ekspozit kjo që na sjell aspekte qoftë vizuale, pastaj shpirtërore e shumë të tjera. Ajo që duhet theksuar është se krahas artistëve bazë të kësaj ekspozite shëtitse, gjithashtu dialogojnë veprat edhe të 10 artistëve të tjerë vendor dhe ndërkombëtar, e të cilët na sjellin rrëfimet prej vendeve përkatëse prej nga vijnë ata. Ekspozita transformohet në një medium të hapur në të cilën është e mundur të krijohet një rrjet i lidhjeve lokale dhe të eksplorohen ndërvarësitë globale që kanë ekzistuar për breza të tërë. Her pas her, motivet e tekstilit ndërlidhen mes vete dhe korrespondojnë, përputhen ose shpërbëhen. The exhibition is the event of a thread. It's on global textiles, narratives in textiles. We started with questions, what can we read from textiles? What do they communicate? What are the meanings and conditions, how they come to life? Textiles we find in every culture. It's a touring exhibition, so every time we come to a new city, in a new museum, we connect with the local textile histories and invite more contemporary artists. It's about really the textiles in the contemporary art world. And what information do textiles restore in this exhibition? For example, here we are in front of the work Technique by Elisa van Jollen and Vincent Woolsma. There they refer back to hand-woven textiles from the Navajo, North American indigenous people that use textiles to communicate about the meaning, the symbols of their daily life. Later, a company came and used the patterns to distribute it.
Historia e punëtorisë së tekstilit, Bauhaus, luan një rol të rëndësishëm në këtë ekspozitë. I themeluar në vitin 1919, Bauhaus mori idenë e ndërveprimit midis artit, zanatit dhe industrisë nga shoqata gjermane e artistëve, arkitektëve, dizajnerëve dhe industrialistëve. This is something we developed especially for the exhibition. It's like a starting point in a way. Bauhaus is not maybe especially known for their textiles, but the Bauhaus Textile Workshop was the most successful, also commercially, workshop. The women who came to the Bauhaus, they wanted to study art, and what happened at the beginning when they came to the Bauhaus, they created a weaving class for them because they thought, they are women, they should weave. So a lot of women like Annie Albers, Gunther Stölze, all there, they came there and thought, now we are going to study art, and then they were sent to the weaving class, and they were self-teaching each other weaving. They were very inspired. They studied kilims, Persian carpets, all this. They studied the history of textile art and were inspired by this, and started to do like single carpets, unique pieces, which became very famous. They were influenced by artists like Paul Klee and so on, who were their teachers. And also we have to mention the history of the Bauhaus, which plays an important role in this exhibition. This was actually the starting point. The touring exhibition was developed in 2016-17 when we celebrated in Germany 100 years of Bauhaus, and we invited an artist to look into the textile workshop of the Bauhaus and how their art came into a new connection with the daily life, and how also the female weavers took an active role as artists. It was the first time that in the European art world textiles were considered as a proper artistic medium, though in all cultures of this world it is an artistic medium, so we come to a new understanding of the values of textiles as an art form. Kjo ekspozit ka për qëllim të jap kuptime të reja temave të trupit, gjinisë, relacioneve sociale, materialitetit dhe historive kombëtare përmes përdorimit të tekstilit. Duke reflektuar mbi traditat e kaluara të thurjes, derisa nxisin edhe ngjarjet aktuale, veprat e ekspozuara përmbledhin dhe riimagjinojnë kohën dhe kujtesën. I think textile as a medium, and art has been often either separated or looked down to, or people classified it, as something specific female because it follows tradition. Although weavers were primarily men, it's also a very heavy work, but at home, of course, textile work was also a lot done, and also artisan textile work like stitching and all this was also done in the bourgeois classes. So there's like a huge history, as textiles is as old as mankind, so to say. It's really the closest to the body architecture, you could say, and has a lot to do with our nomadic life and sort of how it influenced us, I would say. And so the history of textile art, has undergone, I think, a lot of changes, and it became then also a very feministic medium at one point again. Në Galerinë Kombëtare të Kosovës, ku është prezantuar ekspozita shëtitëse me thurjen e ndërlikuar të narrativave nga pjesë të ndryshme të botës dhe nisjen e dialogut të ri në kontekstin lokal, artistët kanë shpalosur tregimet e tyre që janë të thurura me shkatësi në pëlhura dhe skulptura të tekstilit, duke theksuar natyrën dinamike dhe të gjithanshme të fibrave. Every time we come to a new museum, we invite a local curator, to think about
narratives in a textile history of a region, and every time we have new constellations also in this space. We find works from the collection of the National Gallery. We have an outstanding artist that was active in the 70s, Valbona, who is also having a solo exhibition in Pristina opening today. We are on Wednesday. So every time we find new constellation between the pieces and get a new understanding and a new connection. So we learn so much, and every time it's an adventure and quite exciting. And we learn from it, and it's important. Also, the artworks are mixed with each other. Exactly. Also in this space and in all spaces, we find new dialogues between artworks. An exhibition is a visual communication in a space, so the works start to communicate with each other through the textiles. And how was the cooperation between the artist and the US curator? We are very closely working with artists. This is part of our artistic practice, that we start from what they do, not inventing a theme and then grouping them, but really understanding their practice first. And here with Hannah, the curator from the museum, we had an extremely enriching and inspiring cooperation. And then she introduced us also to artists that live in the diaspora, Kosovan Albanian artists that are in Paris, in Los Angeles. So we have really also those different geographies that come into play. Krahas veçorive dalluese të veprave, kjo ekspozit shqyrton më tej kryqëzimin e artit abstrakt me tekstile, duke ilustruar se si marrëdhënie dinamike mes artit abstrakt, dizajnit dhe zanatit kanë formuar forma të përsëritura estetike dhe skulpturore. I think it's also a very feministic take with Valbona's work and other works the co-curator Hannah Halilay brought here to the show. So there's many female stories you find, but also a lot of stories about Kosovo and identity, I think textiles also has a lot to do with identity, how we can read them, and which are inspired maybe also from their grandmothers and yes, absolutely. I think we also we have at least 2 works in the show where it is also a co-production. Driton Selmanis, who did a work also in cooperation with his mom, who was stitching a map of Kosovo, of Europe, and placing Kosovo in there, and then he took a conceptual take. So there was another work of David Horowitz, which was also in cooperation with the Halilay family, one could say, where also the mother was involved in producing this work. So I think here it's really a lot also about national identity, but also looking at the narratives and the history and the role of Kosovo in the Balkans, you could say. Përveç hapjes së ekspozitës, do të publikohet edhe katalogu I cili përmban tekste kuratoriale dhe intervista me artistët rreth praktikës së tyre dhe mbi tekstilin. Po ashtu, ekspozita do të plotësohet edhe me programe publike duke përfshirë punëtori me grupmosha të ndryshme, biseda me artistët, programi filmit dhe udhërëfime.